Pllakat e mia i ke po ti mas pari, si ke po, e disa vjetra janë, po du mi hjek ato komplet, rak, edhe me të shtre komplet pllaka që si treja, poshtë plafoni mirë, bile edhe murët shtonash, rap, ha, po t'ja fu, po t'ja futëm edhe nalt, po të vizlojmë krejt, edhe të drejtorët, krejt pllaka, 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 në të namë, qashtu, që edhe qëto, qështu? Po dhe këto ti kena pru. Që ku be mi keni pru ju mu këtu? Kush i ka pru? Une. Ti i ke pru, a ku i ke pru? Unë i kum lodh në ambasadë që aty ja kum dorëzu një farë nëntorit. Oh. Qa pas ke bo, djallë? Ku? Ku? A di shok e punë? Me ja dorëzu nëntorit është sikur me marrë një pjatë madhe, me qitë një biftek, i nxehti rresht, edhe me t'ja qitë do perime unë, ashta krak do kompira, ha, do patligjona, do sene, do karrota atleta, ha, edhe me te marrë do krypa si të pembet Himalaja, se a gjumë për mi. Ha, trak, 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 e nreq mirë, era e mirë, pak orez aty, edhe ta më në bohesh gati me hangër. Rap dritaren e qelit, i që në të fërflën jashtë. Frup, rap e mshil. Qashtu. E, së di unë aty.